për këto urdhër arrestet e sotme, a është një prov që drejtësia po funksionon, të duket që po funksionon drejtësia? Jo. Unë jam i mendimit që nuk po funksionon, madje po manipulon gjithë opinionin publik me vendimet e fundit, po për ta kuptuar më mirë audienca dhe publiku që na ndjek, sepse shpesh herë futemi në disa analiza teknike që na pengojnë që të kuptojmë thelbin e problemit. Shqiptarët duhet kuptojnë që në vendet më të korruptuara të planetit, mafia politike, biznesin kryesor ka monopolin e administrimit dhe menaxhimit të mbetjeve urbane. Plerave. Ose të thënë shqip, administrimin dhe menaxhimin e plerave. Pra plerat e politikës kontrollojnë monopolin e plerave urbane. Dhe në Shqipëri plerat e gjithë elitës politike tashmë kanë nxjerrë miliona euro fitim me taksat e qytetarëve shqiptar nëpërmjet një fabule, një artifici administrativ të administrimit dhe menaxhimit të mbetjeve urbane. Pra, plerat e politikës po nxjerrin miliona euro me plerat. Tani vjen te thelbi i problemit. Nëse ka një rast që tregon dështimin e reformës në drejtësi, hedhjen në kazanin e plerave të miliona eurove të faktorit ndërkombëtar. Është ky. Është kjo çështje penale, kjo dosje.